Ish kryeministri i Italisë Silvio Berlusconi akuzohet për influencim dhe korrupsion të dëshmitarëve në gjyqin e Tirubi, në të cilin ai akuzoi se kishte paguar një punonjëse seksi minorene. Prokurorët në Milano kanë vënë në hetim 45 njerëz, ndërto Berlusconi dhe dy avokatët e tij mbrojtës, si dhe disa vajza të reja që ishin dëshmitare në gjyqin e tij të mëparshëm. Dyshohet se ish kryeministri italian së bashku me dy avokatët e tij kanë takuar dëshmitarët për të diskutuar rreth dëshmisë që ato duhej të hipnin, lidhur me festat e organizuara në vilën e tij luksoze. Sipas akuzës, Berlusconi ka paguar shuma mujore deri në 2500 euro vajzave, në mënyrë që ato të dëshmonin se mbrëmjet në vilën e tij ishin darka të pafajshme dhe jo festa erotike. Avokatët e 77 vjeçarit i kishin mohuar më parë këto deklarata: "Unë jam këtu dhe do të qëndroj këtu, i ndërgjeshëm për përgjegjësinë që vjen nga besimi dhe votat e popullit", është shprehur në një deklaratë Berlusconi. "Do të qëndroj i bindur më shumë se kurrë që duhet të luftoj deri në fund për të parë triumfin e asaj në të cilën unë besoj thellësisht." Edhe pse prokurorët deklarojnë se pagesat mujore për dëshmitarët bien në kundërshtim me ligjin italian, Berlusconi është shprehur se ato janë një akt bujarie.